Mirë, do të lidhem tani drejt për së drejti me avokatin Ledio Braho, sigurisht për diskutuar lidhur me vendimin e gjykatës së apelit ndaj zotit Saliani, deputet i Partisë Demokratike. Përshëndetem me zotin Braho, mirë se vjen. Zoti Braho, më dëgjon? Po, tani po. Mirë se vini, faleminderit që keni pranuar ftesën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Pyetja ime është drejt për drejt për ju në lidhje me vendimin e ditës së sotme ndaj zotit Saliani, një vit burgim i akuzuar për kallëzim të rrem publik pas 34 vitesh demokraci. Është ky vendim i parë që keni dëgjuar ndaj një deputeti të Republikës Shqipërisë që është dënuar për kallëzim të rrem në këto kushte që ndodhet? Në fakt, sot është dënuar me vendim të formës prerë deputeti Ervin Saljani dhe gazetari Jetmir Oldashi. Është një vendimarrje e pa precedent. E para dhe që është më kryesorja, që gjithë duhet ta kemi të qartë, është që asnjëri prej këtyre nuk ka bërë kallëzim penal. Dhe vetë gjykata shkallës parë në vendimarrje përdor termin kallëzim publik, se nuk thotë dot kallëzim penal, pasi kallëzimin penal e ka parashikuar Kodi i procedurës penale si regjistrohet. Pra ti shkon tek prokurori dhe bën kallëzim penal, nuk bën kallëzim penal duke bërë dërëndësime në media, dhe nëse do të diqet ky precedent tashmë, askush nuk do ketë më guxim të bëjë dërëndësime publike sepse rrezikon të dënohet me burg siç ndodhi deputeti Saljani. Pra kjo është një goditje e rëndë për demokracinë, është një goditje e rëndë për lirinë e shprehjes, është një goditje e rëndë për opozitën. Kështu që kjo është pjesa kryesore e gjithësaj historie. Pastaj pjesa tjetër, shkelje procedurale të pafundme që nga nisja e hetimeve edhe deri në ditën e sotme. Po, mund të ndalemi edhe pak këtu sepse kemi nevojë të qartësohemi të gjithë, po më lejoni të bëj një pyetje. Ju jeni njohur më herët me këtë mas dënim me burgim për veprën penale kallëzim i rrem, më keni dëgjuar më herët këtë gjë? Me thënë drejtën, nuk kam dëgjuar asnjëherë që për kallëzim të rrem të jetë dënuar dikush me burg. Pra, një dënim me një vit, përgjithsisht çdo lloj dënimi që jepet deri në një vit, pavarësisht veprës penale, pothuajse të gjithë rastet jepet shërbim prove ose punë në komunitet publik. Ndërkohë që në këtë rast u vendos për kallëzim të rrem dhe u la dënim me burgim në një burg sigurisht zakonshëm. Pse pati një vendim të formës së prerë? Pse ky vendim ishte vendim? Të përcaktuar diçka në gjykimin shkallë të parë, kur prokurorët bën konkluzionet pra dhe kërkuan masat, njëri nga prokurorët ishte për shërbim publik edhe për deputetin Saljani, kurse tjetri ishte për burg. Dhe gjykata vendosi të pranoj kërkesën njërit nga prokurorëve dhe vendosi dënimin me burgim. Kështu që duhet ta kuptoni që situata është me vërtet alarmante, dhe është shumë e rrezikshme për këtë që sot guxon të bëj opozitë. Kur thoni është alarmante, keni fjalën për çdo kush nga ne që mund të denoncojë nesër dhe mund të përfundojë në këtë si në rastin e zotit Saljani, për këtë keni fjalën çdo qytetar që do të mund të denoncojë nesër do të ketë të njëjtin fat? Po pikërisht, pra se kushdo që bën një denoncim publik sot, nëse është një denoncim publik që prokuroria nis hetimet dhe nga këto hetime nuk rezulton, pavarësisht mënyrës se si i ka bërë hetimet prokuroria, nuk rezulton që dikush merret në akuzë, i bie personi që ka bërë denoncimin, merret hetim për kallëzim të rrem. Por duhet të keni parasysh diçka tjetër, që në atë kohë nisi hetim prokuroria kryerë të rënda për trafikim narkotikësh, pa autor, vetëm bazë denoncimit që bëri deputeti Saljani dhe deputet tjerë të Partisë Demokratike. Dhe Partia Demokratike dhe deputeti Saljani nuk janë vënë asnjëherë në dieni në lidhje me fatin e atyre hetimeve. Pra se çfarë veprimesh kreu prokuroria krimet të rënda për të hetuar denoncimin që bëri Partia Demokratike. Ndërkohë që vetëm sot avokati viktimës depozitoi në gjykatë në apelit, pra kur gjykata ishte tërhequr për shpallje vendimi, ai depozitoi sot vendimin e krimeve të rënda që ishte për pushimin e hetimeve që në vitin 2019. Pra, situata është atë tillë sa që ky gjyq nuk duhet kishte nisur, ose më saktë, hetimin lidhje me këtë rast nuk duhet kishte nisur që në fillim pa u administruar kjo provë, sepse nuk mund të ketë kallëzim të rrem pa pasur një vendim që vendim pushimi për cilin të jetë vënë dieni dhe pala që supozohet ka bërë kallëzimin. Pra, Ervin Saljani, të vendimi i pushimit nuk është kallëzues, aty nuk konsiderohet kallëzues sepse nuk është njoftuar.
Ndërkohë që prokuroria nga ana tjetër e heton për kallëzim tremb dhe dënon gjykata po për kallëzim tremb. Pra ka një diskordancë të frikshme. Ne e shpjegoni pak, zoti Brau, pse është një vendim i formës së prerë? Për shembull, mund të kishte edhe një vendim tjetër të ndoshta mas më të lehtë ndaj zotit Saljani, dhe këtu e bëj këtë pyetje sepse akuzat janë të shumta nga radhët e deputetëve të opozitës dhe Partisë Demokratike që mund të jetë vendim politik ky i sotmi? Po ky vetëm pra mund të ishte shmangur ky vendim i formës së prerë? Kishte ka mënyra të tjera juridikisht? Ne e shpjegoni pak, të lutem. Dëgjoj, ju them diçka, besoj në historinë e këtyre 34 viteve në Shqipëri, nuk besoj se ka ndonjë njeri tjetër që ka bërë burg për kallëzim tremb. Pra mund të ketë çot raste që individët dënohen për kallëzim tremb, sepse shkojnë dhe depozitojnë prokurori kallëzime të ndryshme persona, të ndryshme që vërtetohen se janë tremë, por në fund fare dënohen dhe dënimi konvertohet në punë publike ose në shërbim prove, pra që shkojnë për një vit në paraqitjen të shërbimit provës një herë në muaj. Ky mund të jetë rasti i vetëm që një subjekt dënohet me burgim sa i përket kallëzimit të rrem. Dhe pa arsyetuar as pak se pse duhet dënohej me burgim dhe jo me një mas tjetër. Megjithatë nuk është ky thelbi, pra pavarësisht se duke është burgu ai që duket si pjesa më e vështirë e kësaj historie, thelbi është që Ervin Saljani është shpallur fajtor pavarësisht dënimit, edhe nëse ishte i dënim tjetër, është shpallur fajtor pa asnjë provë. Është shpallur fajtor pa u provuar që ai kishte dieni se po bënte një kallëzim tremb. Është shpallur fajtor me një dëshmitar aktor të shpikur nga kryeministri 3 ditë pas denoncimit, dhe ku vetë ky dëshmitar aktor i pyetur në gjyq, nëse e njihte Ervin Saljanin apo nëse Ervin Saljani kishte dieni me këtë audiopërgjimin që ky pretendonte se e kishte aktruar, ai e ka mohuar kategorikisht. Pra kallëzim tremb nga pakujdesia, kallëzimi rremë është i veprë penale që kryhet vetëm me dashje. Pra supozohet që të ishte informacioni dhe të bëjë denoncimin. Në këtë rast nuk është provuar asnjë nga këto elemente gjykatë. Pra, nëse procesin penal parimi është që është akuza ajo që ka barrë në provës që duhet provojë fajësinë e panderëve, në këtë proces kemi arritur të provojmë pafajësinë tonë, edhe me provat e vetë prokurorisë. Pavarësisht kësaj, si gjykata e shkallës parashut dhe gjykata e apelit vendosën që pa prova ta dënojnë Ervin Saljanin dhe gazetarin Itmirul Dash. Zoti Brau, na shpjegoni diçka, cili është roli i parlamentit në këtë rast? Pra, ka fuqi parlamenti pas vendimit të gjykatës së apelit në adresë, flasim për deputetin Saljanin në krah, sepse ai është deputet. Si do të mund të funksiononte në raste të tjera? Parlamenti normalisht këshillin mandateve duhet të konstatojë mbarimin e mandatit në bazë të nenit 70 kushtetutës që parashikon se mandati i deputetit mbaron një nga rastet të është kur dënohet me vendim penal të formës prerë. Pra duhet konstatohet mbarimi i mandatit dhe pastaj kryhet procedura ekzekutimi si shkruhet për çdo qytetar tjetër. Okej, pas këtij vendimi të gjykatës së apelit vetëm disa orë më parë, si do të mund në optikën tuaj, si njohësi mirë i ligjit, si do të veprohet më tutje ndaj zotit deputetit Saljani? Si është menduar, si mund të veprohet? Na shpjegoni diçka, do të arrestohet që në ditën e sotme do të ketë një vendim në pritje që mund të jetë në ditët në vijim? Çfarë ndodh në kështu rastesh? Procedura është e tillë që lëshohet një urdhër ekzekutimi nga prokurori dhe prokurori ekzekuton vendimin e gjykatës. Po që ne do ndjekim gjithë procedurat, do pasi të njihemi me vendimin arsyetuar, do depozitojmë rekursin në gjykatë lartë, do bëjmë kërkesa për shpejtim që kjo çështje gjykohet sa më shpejt gjykatë lartë për shkak të specifikës që ka. Dhe do presim gjitha, do të ndjekim gjithë hapat procedural gjykatë kushtetuese, sepse ne kemi bërë të kërkesat më parshme gjykatë kushtetuese në lidhje me mos përjashtimin e gjyqtarit Artan Gjermeni nga gjykimi i shkallë parë, por gjykata kushtetuese atëherë mori një vendim për mos pranim me argumentin se të gjitha mjetet procedurale duhet shtërohen njërë në gjykatë të zakonshme, pra e kishtë mundësin dhe gjykata apelit që të konstatonte se gjyqtari Artan Gjermeni nuk ka qenë një gjyqtari panshëm kur ka gjykuar këtë çështje, por tashmë do na duhet ndjekim procedurën edhe gjykatë lartë dhe gjykatë kushtetuese dhe më tej që së dhejtë e nevojshme. Vlejnë të gjitha këtë vizje për balë një vendimit të formës prerë? Po, pa tjetër që vlejnë. Në otëm, to janë mekanizma që janë të parashikuara në legislacion. Që këto janë gjitha rrugët që ne mund të ndjekim. Kjo është e gjithë mundësia. Flasim pak për të ardhme në zotit Saljani. Ka fjallën këtu
pasi zoti Saljani të mund të kryej dënimin për të cilën akuzohet. Si do të ndikojë kjo më pas tek deputetit, sepse e prek edhe ligji dekriminalizimit. Na shpjegoni diçka, çfarë do të mund të ndodhë me zotin Saljani? Atëherë lidhje me këtë duhet të shohim në vijim edhe pjesën e rekursit gjykatësor, por nuk mund të jap një mendim tani. Ky është normalisht një vendim penalizues për të, edhe për mandatin e ardhshëm, por do të shohim vijim se si do të ecim me rekursin, sepse unë besoj që rekursi gjykatësor do të shqyrtohet më shpejt se sa pirada për procesin e dekriminalizimit. Do të mund ta marr mandatin e ardhshëm ose jo? I humbet shanset pas këtij dënimi? Kjo është për të parë, për këtë mandat që vjen, nëse ky vendim do të vazhdojë të jetë fuqi si vendimi i formës prerë, po. Dakord. Mirë, zoti Brava, faleminderit shumë që biseduam bashkë. Faleminderit ju. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj bisede, bëjmë një shkëputje publicitare tani.